Dursi i shekullit të 21, i njohur në lashtësi si dyrakiumi apo epidamnosi, vjel të ardhura minimale nga turizmi arkeologjik dhe i kulturor. Pavarësisht faktit se të dhënat flasin për rritje të numrit të vizitorve kohët e fundit, mund të thuhet pa frikë se Dursi është 8-9 herë më pak i vizituar se sa Butrinti. Madje amfiteatri i Dursit është më pak i vizituar se objektet e tjera historike dhe kulturore që ndodhen në të njëjtin qark, siç është rasti i Kalasë Krujës. Nuk ka se si të ndodhë ndryshe në një qytet ku historia është e kërcënuar si asnjëherë më parë nga bumi i ndërtimeve dhe ai i betonit. Akoma më problematike mbetet situata për sa i përket vlerave arkeologjike, të cilat janë zbuluar gjatë gërmimeve të pallateve dhe nuk janë konservuar apo vënë në dispozicion të vizitorëve, por përkundrazi po shkatërrohen. Mësohet se në këtë rast turizmi patriotik luan një rol kyç për sa i përket të ardhurave, pasi në periudhën maj-qershor arkëtohet më shumë nga biletat, pasoj direkte kjo e interesit të lartë për lashtësinë e Dursit që shprehin ekskursionistët dhe gjimnazistët nga Kosova. Nga ana tjetër, është e gjatë lista e monumenteve thuajse krejtësisht të pavizitueshme për motive nga më të ndryshmet, siç janë Bazilika e Arapajt, ajo e Gjuricajt, Kalaja e Skënderbeut në Rodon e të tjerë.